Na taku natën e parë që imi taku, kam qenë unë me një shkrimtar norvegjez, e një shkrimtarët e Australis, kemi qenë Sky Tower, në zban me mimik në që se rajt i për ranë. Jo, po ende po e përjetoj sa bukur ma kërë. Si nevoj me përjetu se të bje kanceri, po pa përjetime, po nuk ka nevoj, se veç fukaroja i për në tamë në zduju, më jatë presë këti, ka u këtonë si jam fukaro, edhe pejtëm na aty, mas një dy orëve, anglisht na falë shumë atë dhe, që është edhe në fulli, si ashtë në to që anglishtën. Si kështë? Sibatja dhe. Sibatja dhe. Edhe tash, i tash ujtë qikë këtë pëj meje që këne i shqip tashume, pa urna, tash a e kina ideal për momentin me cilin për do me u martu. Pysu na kalion, se shqiptor zakonisht dhe zina për kalion me na kanë. Se menun që jetë ashtë si kur ura ibre, ta dhe veç këtë në tonë kalion. Edhe tha ju, tha përse për më pyqë sa shumë personale, adhe, tha shse për du mu martu me ty edhe më smle me mendu dhe i nesër se i bi pishman. Edhe për Gjigja? Ende nuk i kam sëmë pa. Halo? Ja. Ka kohë, ha? Ka qenë në shënësot, në litë. Në shënësot, pusja. A, pusja, për me pusja, prekja, se në katënor të prekëm, në së putëm. Në lift ishte pizkimi. Dhe sull me zonën? Dhe të regoj zonën. Njurë sull, porë se mura fjallën, unë tash. Bravo. Kampë qa më në pragjif kjo së përdo një janë e mi kujtua të zonën. E kam takur asisht me një lokal. Kjo ishte me një shoqe. Një XXL e ke takur. XXL. Bravo. E nuk është taj, po ake, një XXL. E po qatë tja se bashkë me lakon. Në që më se bëj XXL. E, edhe më thëjke shko, po lukës e s'po gëzaj. Bashkë i lakon. Po, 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 që shto? Ake, s'po gëzaj. S'po gëzaj me i thonë, po rrenë, po hera dytu ka të mila imin. Hera në kohën ka qenë me dikon tjetër. Aty ka fillu, po ne kemi qenë ma nga dalë kështu, jo si mila imin direkt. Asë keni përdojrë do përdojrë më si të një, së pas mësë Milaimin në që të keni po. Ne e me tregu pak diplomat kështu. Ja, po, vëse... Dhe që keni pos Milaimin? Jo, Milaimin në që të keni. Jo, më ropa e në një shua. Po, që të një shpurë. Që të një ka shku disa vjetë pasi kemi bashketu, jemi njok, kemi vendosë. Formalitet. Që për ta tradicionalizu. Sidni me këni pasi. Miri, i bënë 2 pikë se e harun pytin krejt, 2 me 2 i keni stash. 2 me 2, jene, i barazur. Hajde.